Mirë më ngjas, Amarildo, mirë se erdhën studio. Mirë se falendir për ftesën. Është kënaqësi që të kemi në mesin ton. Jam bo ndoshta rreth 8 vite që jetoni në Prishtinë. 9 vite. 9 vite, si u duket jeta këtu? Shumë mirë. Ka qenë e vështirë ta adaptoheni? Fillimi i pak, por pastaj jo, shumë e thjeshtë. Po ti ishte e vështirë, ishi këtë kthyr përsëri në Tiranë. Vërtet. Që shpët duket pikëspari mënyra se organizohen eventet, ngjarjet për fëmijë, sa kemi fillu dhe ne t'i kushtojmë vëmendje kësaj pjese? Duke qenë se Kosova është pak më tradicionale, e kemi pas pak më vështirë fillime, po nuk është do shumë kohë dhe është përshtatë gjë gjë mirë, dhe ne përfunksionojmë shkëllqyshëm. Mirë shumë. Pra e mire një tashë sa vjetë me organizimet ngjarjeve të ndryshme dhe i kushtoni një vëmendje shumë të madhe fëmijëve, por tani keni ardhur me një ide tjetër me Dream Festival. E vërtet. Dhe si po ecën kjo, ka filluar nëse zgabohem pikëspari në Prizren, atje si ka qenë eksperienca? Vjetë kemi bo në Prizren edhe ka qenë një ndër eventet më të mëdha që shmajnë në Kosovë. Edhe kujtoj përveç pjesës festivalit që ka qenë vërtet diçka shumë e mrekullueshme, edhe pas festivalit na u ka dashur rreth 2 orë mu largu prej qytetit, prej fotove, prej lavdërimeve të njerëzve, prej falënderimeve. Ka qenë një eksperiencë vërtet e mirë. Çfarë kishte as të veçantë të tërheqëse për fëmijët? Ideja e gjithëpërfshirjes, ideja e mos kompleksiteti nga ana e fëmijëve, pastaj pjesa e programit, eventit, një skenë që dedikohet 100% fëmijëve, zërimi që dedikohet fëmijëve, programi që ka pas si bazë botën e prallave. Dhe ka qenë diçka që fëmijët e kanë pritur shumë mirë. Përse aty kanë qenë diku vjet ka pas diku 40 personazhe, që patjetër fëmijët diku e kanë sinifikuar vetën ose kanë gjetur veten. Definitivisht dhe ndoshta ajo dashuria shumë e madhe fëmijëve ju ka motivuar që të rriteni, të vini në kryeqytet, të organizoni diçka të tillë në Prishtinë dhe do të jetë pikërisht më një qershor kë po, gjithë kjo madhështi. Tani këtë vit patjetër duke pasur që edhe vjet ka qenë diçka shumë e mirë, kemi menduar që ta bëjmë hala më të madhe edhe ta bëjmë në Prishtinë ku po na, domethënë po na iniciojnë pak edhe komuna na ka prit shumë mirë, na ka përkrah, edhe bashkërisht do bëjmë diçka vërtet shumë të madhe për fëmijët. Nuk është majt pothuajse asnjëherë as në rajon. Wow. Diçka e tillë. Diçka mrekullueshme na pret që edhe ne triturit të kemi shiu fëm duke. Unë ju them gjithë, në momentin që fëmijët gëzohen, e gjithë familja lumturohet. E vërtet është. Arsyeja pse jeni këtu dhe pse festivali do ndodhë qershor është sepse tashmë është hapur edhe thirrja për ata që dëshirojnë të bëjnë pjesë e festivalit. Çfarë thirrje është hapur? Po. Përveç pjesës që të botës prallave, ne këtë vit kena hapë një kategori 3 për fëmijat, ftojmë fëmijë nga gjithë Kosova të aplikojnë me materialet ndryshme, që dëshirojmë që edhe ata t'i bëjmë pjesë e eventit tonë, edhe t'ja t'i një yll i festivalit. Qëfar materialet duhet dërgu? Dhe më thonë, mundën edhe aktrim, mundën edhe kërcim, mundën edhe muzikë, gjithë shka që fëmijët mendojnë që ja vlen për ta shfaqë për para fëmijëve tjerë. Unë në momentin kërë kam ndonjë një fëmi në studio, e di që gjitha mesajët në vinë kryesisht nga nënat, duke kërku mi pranua dhe fëmit të tjerë në studio të emisorit. Po, një qershori është festa e fëmive. Dhe tani festohet mënyrë më rëktuse, mirë po, realisht një qershori është edhe dita ku fëmit shfaqin të drejtet e tyne. Edhe kjo ka me qënë një hapsir ekstrem e fort, për fëmijë që me mujt me publiku ose me shfaq dëshirët e tyre, ëndrat e tyre ose problemet e tyre. Po prisni që do të ketë shumë mesazhe, shumë materiale? Po, pa tjetër. Do të ketë dhe sfidus, se se cilin të zgjedhni? Besoj ka për qenë një sfidë tepër e madhe, mirë, po ka për t'ja vlejtë. Sëpse për ta përbohet. Dhe si është eksperienca me fëmijët, me qenë së në qandrën e ju i vinë fëmi nga vendë ndryshme të Kosovës, sa kemi talent? Realisht, po të vini në një event që ne bojmë gjatë fundjavave, me plët bindje, keni për të mjetë habitë. Dhe me fëmijët, mënyrë që si perceptojnë muzikën, kërcimin, artin, është diçka të tepër mrekullueshme. Gjdo fundjavë, nisim e vende për t'i bo një orë, ka e vende që shkojnë edhe 2 orë, ka e vende që kur t'i mbyllin, fëmijët prapë kërkojnë, në më njën t'i për energjik, janë t'i për kreativ, edhe besoj që festivali për
këtu ka lindur ideja. Ka përqenë një show festiv mes skenës edhe fëmijëve. Nuk është thjesht një shfaqje që fëmijët ulin do hajnë popcorn edhe do shikojnë, mirë po do jetë interaktivitet. Po, patjetër. Po I shohin disa prej pamjeve këtu, çka po shohim? Këtu janë disa nga personazhet kryesore të festivalit. Ky është foti për mëse na që këtë fëmijë bëjnë pjesë e festivalit. Mikë është kryesori. Edhe pjesa tjetër, domthonë, gjatë festivalit janë diku, këtë vit do jenë diku 60 karaktere që do I bashkangjiten po festivalit. Edhe ku çdo fëmijë për shembull një pjesë e madhe fëmijëve I duket vetë si supersonik si hero. Pjesa pa patrolat janë që dashurojnë policinë etj etj zar fikse, domthonë çdo fëmijë mund të gjetë idhullin e tij në festival. Është vërtet sepse fëmijët gjithmonë kur janë në moshë ndoshta shumë më të vegjël, dëshira e tyre është bon. Polet, bën zjarr fikës, edhe kanë profesione të tilla që I kanë shumë për çefe. Po presni që të mbushet dhe të bipopullohet shesh. Po pra si këtë vit organizimi ka përqen shumë më mirë, do ftohen zyrtarisht të gjitha shkollat publike, private, gjitha kopshtet publike, private, edhe ne kena pa çdo vit për një qershor çdo prind dhe merr fëmijën edhe non stop është I interesuar me ditë ku ka evente, ku ka gjithçka tani, qendra komerciale ofrojnë, po gjithajmonë me pagesë, edhe kanë ngarkesë etj etj. E këtë vit gjithë kanë qenë mirëpritur në shesh. Nuk kam pas asnjë lloj barriere, më marr me kushirin, me mamin, me babin, me familjen, edhe mund më shiju shfaqen. Pra nuk do të jetë me pagesë, do të jetë. Jo, është free entry e hapur për gjithë. Besoj që fëmijët gjithë kushdo që do jetë aty do e sinifikojnë veten me diçka në festival. Nuk është vetëm pjesa e personazheve, është edhe programi që ka bërë diçka tepër I organizuar mirë, është edhe pjesa e fishekzjarëve që në fund përmbylljes do jetë diçka tepër madhështore. Pjesa e fëmijëve që do bëjnë pjesë, domethënë ka shumë elemente. Ju merrni edhe me fëmijët që kanë dëshirë animacionin, keni një program veçantë? Po, kemi nis me disa teste, kemi provu disa materiale, edhe është e çuditshme. Më një herë përshtaten, më një herë domethënë integrohen te kjo pjesë. Animacioni është diçka shumë e re në Kosovë. Mirë po, besoj që ka për të pastarme edhe në Kosovë. Kemi shkolla apo që mbahen ndoshta klasa, grupe të animacionit, por nuk e di se sa kemi për fëmijë, kështu që është diçka. Jo, për fëmijë nuk kemi akoma, ne vetëm po e studiojmë si program dhe pastaj do e implementojmë. Bukur shumë. Do të ketë një program të ngjeshur? Po, patjetër. Tani ne përveç kësaj ne kemi patentuar edhe pjesën e Dream Festival. Edhe besoj do nisim me Prishtinën, po do vazhdojmë gjitha qytetet e Kosovës, pastaj do vazhdojmë edhe në Shqipëri, do vazhdojmë edhe në Malzi edhe të tjerë. E gjithë grupi janë nga Kosova. Edhe për këtë ndjehem shumë krenar. Për arsye që kanë arritur të bëjnë një punë tepër të mirë edhe sa e lumtur me njerëz këto dhe me punëtorët në përgjithësi. Shumë tepër lumtur. Një gjë që ankohen rinia, po ik, nuk po do, nuk po bën, mendoj që thjesht duhet me gjetë atë çka rinia don, dhe rinia nuk ik. Definitivisht nuk ik, nëse vetë don. Do të jetë një festival në lëvizje, madje do të jetë edhe tradicional. Po. Pra do të lëvizë dhe jashtë Kosovës, jashtë Shqipërisë. Edhe patjetër do jetë Kosovës. Edhe do të jetë Kosovë. Po, për këtë pjesë e di jam I kënaqur. Ideja është këtë festival realisht për ti ndjek, kanë shumë kosto të mëdha. Edhe vjet e kena nis për arsye që Kosova është I vetmi vend në Evropë që s'ka viza. Domethënë është edhe kjo gjeneratë e fëmijëve po rritet pa pas mundësinë me shiju Disney-n, pa pas mundësinë me shiju shumë gjëra nga bota e prallave, kemi thënë okay. Ne do e bëjmë, po, ne do e sjellim pjesën e Disney-n në Kosovë, ne do krijojmë një festival që fëmijët vërtet ndjehen mirë. Vjen prezant ka pas shumë nga diaspora, edhe sinqerisht na kanë shkruajt mesazhe, na kanë dalë, na kanë bërë që jemi ndarë shumë më të kënaqur se në Disney, për arsye që programi ka qenë në shqip, mesazhi ka qenë në shqip, edhe kanë përjetuar shumë më mirë.
Shumë mirë. Ata prindër që na shohin këto momente, të informojmë që pjesëmarrës pra për ta shiju gjithë këtë festival është gratis dhe mund të shkojnë pa pas nevojë të aplikojnë, ndërsa ata që kanë fëmijë me talent në fusha të ndryshme mund të aplikojnë në faqen e Dream Festival në Instagram ose në rrjetet tona sociale që janë të afishuar. Në Facebook apo kudo tjetër dhe mund të dërgojnë aty materiale ndryshme. Sa materiale kërkohen, çka kërkohet? Nuk ka si kriter. Mjafton të jesh fëmijë i Republikës Kosovës edhe të jetë materiali i ti. Kaq, jo diçka e huazuar, për ndryshe nuk ka kritere të tjera. Pra, deri në sa materiale kërkohen? Ne kemi si synim që këtë vit përfshijmë 6 materiale, por edhe nëse do ketë akoma më shumë që vlen për të publikuar, patjetër që do i përzjellim. Kur do i selektonim? Kemi kohë, ne kemi nisë përgatitjet prej janar duke u përgatitur për festivalin me pjesën e programeve skenareve, muzikave lore e tjera, edhe gjatë muajit maj besoj do i dedikohet më shumë pjesës edhe të fëmijëve. Edhe ata fëmijë që përzgjedhën, do t'i trajnoni, do t'i ftoni? Po, do bëjmë patjetër, do bëjmë prova edhe me pjesën e karaktereve, sepse të gjitha duhet të jenë në harmoni bashkërisht. Edhe pjesën e momentit ku do shfaqen dhe fishek zjarë, do jemi gjithë bashkë, edhe karakterit, edhe fëmijët, edhe besoj edhe kryetari i komunës do jetë prezent, edhe gjithë bashkë, do bëjmë numërimin mbrapsht, edhe do mendojmë dëshirat tona, do... Shumë mirë, e këndshme. E realizohet diçka e tillë në vende ndryshme? Jo. Jo, diçka e tillë, jo e kësaj natyre. Jo, e kësaj natyre. Përsyrë se tani gjithçka po bëhet edhe pak komerciale dhe... Mirë po, këtë rast, e di, e kemi mëndu t'ju dedikohemi vërtet 100% fëmijëve. Shumë mirë. Pas të kryer një punë shumë të madhe, por edhe një punë shumë e madhe po ju pret. Po, puna më e madhe na pret. Edhe një punë shumë e madhe ju pret, sepse kombinimi i karaktereve me talentet e fëmijëve, pa marrë parasysh se çka ata zgjedhin të prezantojnë. E kemi edhe një sfidë tjetër, parasysh që normal festivali jetësohet edhe prej sponsorëve që janë të Kosovës, edhe pastaj edhe ne do të më qejtë formën më të mirë të produkteve vendore për të shfaqur gjatë festivalit. Domethënë do jenë komplet personazhet e postprodhave të cilët do i shfaqen edhe produktet, edhe fëmijët, edhe vlerat e Kosovës. Realisht ky festival është edhe për shfaq pak Prishtinën, për shfaq pak edhe Kosovën, edhe jam i bindur që do jenë edhe shumë fëmijë nga Tirana edhe nga Shqipëria prezent. Përse që promoja po i bëhet edhe në pjesën tjetër të kufirit. Kosova në veçantë Prishtina është bërë shumë tërheqëse këto ditë për qytetarët e Shqipërisë, po vinë shumë, po më duket, janë kurështarë të nanjojnë dhe ata neve, si kurse ne që... E vërtit, më në fund. Po, më në fund të ne... Më marrë në shambull, ama... Unë po më duhet nga shumë me ljubu për mirë, për gjithë shka, po e nëzisë, duhet vini, duhet gjithë shka, mirë, po... Sa shpesh shko në Tiranë? Shkoj shumë shpesh... Por realisht edhe tani kanë fillu duke më vizitu edhe mishë më shpesh. Po t'lodhin? Po. Ka njërë po. Në të fjesë mos e lodhin, dirin qërëshor lenit, amarildon. Tani, ne vetëm kemi nisë edhe me pjesën e festivalit duke shfaq edhe në Shqipëri. Në kërra pak më shumë edhe me pjesën andej. Mirë po, besoj këtu Kosova du jetë më ljarë se Shqipëri. Qëka po më bënë shumë për shtypje, keni fillu dhe seksin me ndru? Po, 9 vjetë, për shtypje, që të ditë komunikim, ose djali jem është 100% Kosovar. Po, dhe më thënë, në rjetë shumë. Bashkësotja është Shqipëris. Po, bashkë kemi arë në Kosovë dhe kemi kryu banjën e gjithë shka. Djali fletë gjuën apo aksentin e Kosovës? Po, me le thotë nuk e kuptoj pësa ta Shqipëris në kanë marë gjuën. Më në që mirë. Shumë mirë. Besoj që fëmijët janë një shtytje, një nëzitje shumë e madhe të punën e edhe për festivalet të tila. Pa tjetër, gjithë shka ka një stek fëmijët edhe vërtet, jina të lundur që dështë a kjo festival do i bojnë të gjitha shtresa, të gjithë kategoritë, të gjithë komunitetet e Kosovës, përgjës do kjene aftjesë e zyrtarë për fshatin sës, për dansë në dronë, për fëmijët autikë, për gjithë pjesën do kryojmë një kategoritë veçantë edhe
për këtë jemi pak edhe, do të thonë jemi pak presionin përgjithësi, për arsye që duhet gjithsesi disa kategori t'ia bëjnë vendin ashtu siç duhet. Punoni edhe me organizata të tilla në vendin? Po, bashkëpunojmë, bëjmë edhe shumë evente humanitare, bëjmë edhe ka shumë aktivitete që ne I ofrojmë. Mari, do kënaqësi shumë madhe që të patëm sot në studio. Gjithashtu, faleminderit. Gjithmonë kënaqësi me bisedu edhe për festivalin. Besoj do shihemi një ditë para festivalit, po me shumë personazhe në studio. Vetëm sillni sepse studio ne kemi të madhi. Do e kthejm po, do e kthejm studion pak në festival. Me shumë kënaqësi u flesim edhe ne në studio, veç mos harro. Jo. Sepse kur vin ato ditët e fundit ju kapin emocion. Është vërtet, po jo, nuk do harroj. Unë se zveni ju vim ne atje. Si ju presin në festival ose do vim ne? Patjetër, do vim, do jetë edhe syri I Klan Kosovës për mes qiell edhe për fëmijët e tjerë që s'kan mundësi të jenë pjesë e këtij festivali. Faleminderit shumë dhe shumë sukses. Faleminderit edhe ju. Gjithashtu faleminderit.